varsin telefon se jam vetëm për të zgjidhur hallet tuaja. Faleminderit shumë si keni ardhje. Shumë faleminderit, jeni shumë të mirë. Jeni shumë. A e pusha? Me dhe gojet. Dhe i duhet të me telefononi mua, për shë problemi si të kemi, a keni parasysh, moj se keni marak me dhe! Të... Pusha, e dresh, pusha, pusha, pusha! Po, të... Me falë një shoku, a gënzaka. Urdhëro. Qa ishte e shadaci ishte ti ati? Bitha jote, a? A? Ha? Ha zhuje, ha? Ha zhuj! E kuku për ty! Ti si as kaja bulak mërë! Jo dëc! Zvje zërë, zvjen! Dhe si shpu ju thoja popu di dashur? Shiko, po unë... Mi dhe gojen! Po shë! Se da kësh urdhu! Veshti do me fol! Popu di ka tëra të hale! Popu di plët me hale ti vesh të bardhav! Ej, ej, ej! Ske tërp, ske! Vështë dëm pitë të shfëll, hajtë. Sa të bëjmëj? Vështë dëm për fëll pitë, ha, pitë shëke! Kjo që po bëndi në ajme e rëdhun, aje, është dhun! A u mërzi të shoku a gërë? Po normale! Mësë u mërzi shoku a gërën, se sa të vinë për shtetë ta kam përmdu si dhe të bëj minister! Mësë ki marak? Po, miro, miro, minister, ti po më firën, pa, qa minister? Po shke, më shoku agër si nuk duha që nesër mas nesër këtojnë për shemë se aja i ma ministrat e vetë me hatër, a kuptonë? Qa thua me, qa thua, qa thua ti? Aja, koma si jam bërë ministrë, ti po për te, qa ministrë leshi? Po ministrë jute? Po ti do bëhesh ministrë, më shoku agër, do bëhesh? Po edhe? Po, pa titër që do gëbosh. Po normale. He, pra të kam i të bërtit me bërës. Aha. O no, vazhdo shoku agër, me pitë mos rrisi shofte, vazhdo, banu bu, mos rrisi shofti, vazhdo. Po, që... Që me këto qizme ti? Bravo, shoku agën, kjo ishte një pitje shumë... Ka... Jo, jo, qizme... Do me thënë, i ke qizme të... A kemi ndo pak i dinë se shaj bat vedit? Thëjmë falu zhemët. Të falja. Okej, vazhdojmë. Ha! Urdo! Po, qëne me qizme ti? Ka 5 ditë djelë, më qëne ti ikën për mbytjet. Bravo, shoku agën, kjo ishte një pytje shumë inteligente. Bravo. Unë isha për të ndimua në zonat e pa për mbytura akoma. Për shemë. Po, po, sincerisht, isha më lesh, në kurbin, bushat, isha në këte zone si se më përmit hala, a këpëtën? Po, më bëtë ju ku ma qdo ande e lartit. O, se i tëra, pa shti trash i shkedi, nuk ashtë faj ti si t'ka falë zoti kërtollë. Nuk ka faj jotë. O, shoku agrën. Ha, ha. Isha dhe shkova ju ndimove të gjithve në formë shpendi. Ju shova ka 50 pula për kri. Sa, moj? Po, po, gjithë veriut ka 50 pula për shpi i kam shu. Më falë se nuk kuptova, më falë se kuptova. O, shoku agrën, o, rëbitirash. Okej. Si okej, mërë? Po. Këdhe e prallan vetë i shkreti. Si pa 50 pula, si? Shkova, o, shoku agrën, u përmit jugu, unë këtë vitu gjenda pak e pak pregatit me më than drejta. Por, si që ka sa njëri linde si madhë, në të maja rypa. Herma, Ashtu shkëtuj në vruzit, në të maja ripa, i herë jugu, i herë vëriju, për mëten. Po, për të shumë të qenë! Amar, kush e ka thënë këtë? Kush është kërë i lida asje ka thënë? Mos më zbardë mu dhëmë, shani ma shkesil ti për të përmitmet, a? Shani ma shkebu, shani ma shborë, vese e zgërdi. Po miro, o shoqa e mi në regull. Do më ti që u qonë këto ndim atyre nga 50 shpende qonë për të parandaluar.
Shika shë pa gënë si jita. Do përmit të pas nesër, verim. Po me rallë pra, u përmit jugusit vit, po. Vitin tjetër ka përmit veri ju. E në unë shkova shpi për shpi. Po si 50 shpend, ku i gjete gjitha të shpend njërë? Shkova shpi për shpi, dhura, njësra, të spika, të më shurdove, vishti të me falë, shtas, hajte dresh, të ramite. Shtapi, shkove shtepi për shtepirë. Po. Dhe ju shove nga pisë kokra vezë. A kam brojnë e të? I pas ka marrë vreste vetë, a kjo zoja. E në ju thash, merë një vezë, një ofë një mirë mirë. E në do bëjmë pëzojsh. Masa e këtë zësh dhe bëhen pula, që shtu me rrat, 50 pula për shpi. Masa ne vitin qeter, dhe të mi kthejnë mua ta, ka 5 vez për shpi. Po pëse t'i kthejnë? Po doja shë jugu të budal, se ka për të përmit jugu, manel. E kuptova, Masajo. Kjo një fund të fundit është edhe formula e suksesit, shokagon. Urnoni kokrin e vez tuj, urnoni me një vezet, me një zef mirë, zef një vez, hap, plash e dresh. Por në zef një vez, ju lutim shumë, se bajnë zosh, se bajnë urdhno vezën tuaj, për njerit. Urdhno, ka për qitë, e ke marri herë. Merë të një vezën, bravi ju shumë. Ja pre formule suksesi. Po këtyre që u dhe nga një konkursi, sa pula bëjnë këta? Kaj zok. Tikzojnë pula. Tikzojnë. Po mirë, po mua ministri tënë, pa qeter shoku a gënë, kam bërë gati që aty i pres kashari. Po të anek zëzër, vështë për vetën të anek.